Në fund të vitit 2017, Komisioni i Pavarë Kualifikimit Organi Bazë i Vettingut nisi zyrtarisht verifikimin e tre fish të mbi 800 gjyqtarëve dhe prokurorëve për lishmërinë e pasurive, pastërtinë e figurës dhe aftësisë profesionale. Deri më tani janë verifikuar 1 e 4 taj të gjyqtarëve dhe prokurorëve, nga të cilët mbi 8 vjet janë shkarkuar nga detyra kryesisht për shkak të pasurive të paluajshme, por edhe për lidhjet me krimin dhe vendimet arbitrare, ndërsa kanë dhënë dorëheqje 21 subjekte për të shpëtuar Vettingut, që nga fillimi i procesit të rivlerësimit dhe deri më sot KPK ka referuar pran organeve kompetente dy raste, ai i zotit Besnik i dhe zoti Petrit Fusha, ju garantojmë se edhe në vimsi të punës tonë, nëse nga hetimi administrativ për cilin do subjekt i vlerësimit që do të evidentohen elementë të veprës penale, komisioni do t'i referojë pran organeve kompetente sipas legjislacionit në fuqi, thot KPK për raport televizion. Komisioni i pavarë i kualifikimit nisi për dy subjekte procesin e kontrollit, por ato dhanë dorëheqjen përpara se të dinin përpara komisionit të vetingut për të njohur me rezultatet e hetimit. Mesa sa duke, trupa gjukuese të KPK kanë konstatuar në palisht shmëri dhe element të veprave penale gjatë verifikimit të pasurive të së dy subjekteve, nda i kanë referuar materialet në prokurori, Ndërkaj që në prokurori si i pandeju përfundoj dhe i shantari gjukatës e larë, Admir Thanza, për falsifikim të formularet dekriminalizimit. Thanza kishtë efsheu një dënim në Itali për grabitit dyqanesh, fakt i konstatuar nga Komisioni Pavar i Kualifikimit. Më pas, prokuroria e 1.6 vite burg për ishë gjyshtani Thanza, ndërsa gjukate e dënuj me 9 vite burg, dënimi i cilu konvertuan në 18 muaj shërbim prove, pra 2 vjet nga veprimi i ligjit të vetingut kemi vetëm 2 subjekte të kalzuar dhe një të dënuar, këj bilans negativ ka detyruar Bundestagun Gjerman t'i vendosë kush Shqipëris fillimin e procedime penale kundër gjyqtarve dhe prokurorve, cilë nuk u kualifikuan në procesin e vetingut për shkak të sjedis e dënueshme pas qedis e negociatave. I gjithë procesi i vetingut është nëndërtuar vetëm për një qëllim, identifikimin dhe largimin nga sistemi të gjyqtarëve dhe prokurorëve të korruptuar pas një pasoj penale. Por në ndryshkimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve të korruptuar janë parashikuar organet e spakut ut se si do të veprojnë të pavarur nga vettingu, ndonse mund të marrin indicie për të nisur hetimet. Madje kushtetuta e ndryshuar në korrik të vitit 2016 në pikën 2 të nenit DH dalon përdorimin e provave të gjetura gjatë procesit të vettingut në një proces penal ndaj gjyqtarit apo prokurorit. Ndërko, kërë i ministri i di diramat në saancën parlamentarët të zhvilluar këtë të mërkur, se shumit të socialiste po bën gati një lishë special kundër prokurorve dhe gjyqtarve të korruptuar, po që janë ende në sistemin e drecis. Rama e cilësoj këtë kategorinë në sistemin e drecis, si këtë prokurorët dhe gjyqtarët, që si pas ti e dinë se nuk do të kalim vetingun, por e cilë me parimin kapë që farë të kapësh, dhe i kur të shkarkohemi.